është e paraherë pas 5 vjetësh rresht që rishikimi i buxhetit nga qeveria bëhet me rritje, jo me rënje. Që do thotë se kemi pasur fatkeqësinë që për 5 vite rresht kishim një qeveri që bënte parashikime përtej mundësive, duke shfrytzuar parat e parashikuara, po që nuk i kishte për tamtame propagandistike, dhe pastaj në fund të vitit kthehej në parlament për ta rishikuar buxhetin me ulje. Për herë të parë, pas 5 vitesh, rishikojmë buxhetin me rritje. Së dyti, 4.3 miliardë, ose 23 milion dollar, falë këti rishikimi me rritje, vendosen në dispozicion të gjithë pjesës më të dobët të shoqërisë, personat me aftësi të kufizuar, paraplegjik dhe paraplegjik invalid, të cilve shteti u lan përfundimisht borxhe. Borxhe të akumuluara nga mungesa e plotë e ndjeshmërisë ndaj kësaj shtrese, nga brutaliteti i një modeli qeverisës të bazuar tek propaganda për të sunduar dhe jo tek rezultatet për të shërbyer, dhe fund padrejtësisë më të madhe sociale të kthyer në instrument për të spostuar parat që i detyroheshin asaj shtrese në drejtime të tjera në funksion të pushtetërimit dhe jo të qeverisjes. Së treti janë 15.2 miliard lek ose 152 milion dollar që shkojnë për investime. Investime kryesisht të lëna rrugëve. Nga njëra anë do të mbyllim kapitullin e gjithë kalvarit gjatë që ka penguar ndërtimin e xhamisë së re, duke vënë dispozicion fondin e shpronësimit. Dhe do të mbajmë zotimin që do të kemi një xhami të re pa pallat dhe supermerkato ngjitur, dhe jo një pallat dhe supermerkato me xhamin ngjitur.